Aktivist nga Japonia, Tajlanda, Kina, Malajzia dhe vendet e tjera të Azis ishin sot në qytetin e Durrësit për të njohur me situatën me qëllim që të organizojnë punën e tyre humanitare për të dhënë kontributin financiar dhe ekspertizë për të prekurit nga tërmeti i 26 nëntorit. Aktivistët janë nga vende që përballen me tërmete të fuqishme dhe mund të rrëfejnë mënyra efikase për menaxhimin e situatës nga instancat shtetërore për dëmet e shkaktuara nga tërmeti. Fillimisht ata zhvilluan një takim në bashkinë e Durrësit. Një nga specialistët e grupit nga Singapori u shpreh se pasi të kryhet inspektimi i zonave problematike do të sjellin ndihmat e duhura humanitare nga ata që përballin situatën e pasojave që la pas tërmeti i rënd i 26 nëntorit. Tsuji Foundation, ne vim nga fondacioni Tsuji, headquarter in Taiwan. Kemi shtabin zyra qendrore në Taiwan. We are bringing our master Cheng Yen's bracing. Ne po sjellim pra gjithë ato informacione, domethënë dhe ndihmat se si mund të bëjmë domethënë mënyrën se si të funksionojnë puna pra dhe të ndihmojmë familjet. We coming here, this is our first time coming here. Atëherë kjo është hera e parë që ne vim këtu. Yeah, because we learned it from the newspaper. There is 2 months ago a severe earthquake. Dhe ne kemi marrë vesh pra lajmin nga nëpërmjet gazetave dhe pra informacione të ndryshme sepse keni patur tërmete 2 muaj më parë. Just coming over here to understand what is current situation. Dhe ne kemi ardhur pra pikërisht për të parë situatën aktuale se si është realisht. Because we are bringing our master Chen Yen's love and care. Atëre si organizat, pra qëllimi jon është të cilim për kujdes dhe dashuri. Mainly we really would like to see those people, those victims, what is their situation. Pra dhe ne do të vim, pra kemi ardhur këtu që si të japim të shohim viktimat, probleme që kanë hasur. We would like to see them first and then we would discuss, we would investigate how should we do. Atëherë së pari ne duam që të shikojmë nga afër, të flasim me personat dhe pastaj do të shohim se si me çfarë forma do i ndihmojmë. Falen mite. Pasi u njohën me situatën në teren, të banesave të dëmtuara dhe të braktisura, ekipi u nis drejt qendrës së vullnetarëve për të prekurin nga tërmeti në Bubqë.